дотн дишне. Pas 4 orësh mbledhje me dyert të mbyllura, këshillimi mandateve ka shtyr për nesër shqyrtimin e kërkesës së SPAK për arrestimin e ish zëvendës kryeministrit Ahmetaj, i cili po ecohet për disa akuza penale. Mbledhja u shty pasi avokatët e Ahmetaj kërkohen më tepërkohë për mbrojtjen dhe njohjen e dosjes. Ish zëvendës kryeministri Arben Ahmetaj është larguar nga Shqipëria para se kuvendi të shqyrtojë kërkesën e SPAK për arrestimin e tij. Avokati Endrik Ligori shpjegoi në mbledhjen e këshillit të mandateve në kuvend se klienti i tij nuk ndodhet në Shqipëri. Mbledhja u shoqërua me debate pasi opozita kërkoi diskutimin me dyert të hapura, çka u refuzua nga majoranca. Ish ministri Ahmetaj, partnerja dhe ish gruaja akuzohen se kanë përfituar 2 vila në Bregdet, 4 apartamente në Tiranë dhe shuma të mëdha eurosh me burime të paligjshme. Sipas pak pronat e bozve të inceneratorëve, kalonin në fillim tek miqtë të gruas Ahmetaj, që më pas i blinde prej tyre për të fshehur origjinën. Nga samiti NATO-s në Vilnius, Lituanis, kryeministri Edi Rama shprehu sërish shqetësimin për tensionet në veri të Kosovës. Gjatë një bashkëbisedimi në Këshillin e Atlantikut, Rama deklaroi se në veri të Kosovës mund të ketë vatër zjarri dhe kërcënim për hapjen e konfliktit, pasi janë krijuar grupe ekstremistësh dhe paraqesin rrezik. Prokuroria e Vlorës mbulli hetimet për ish policin Arjan Tasaj, që goditi për vdekje me skaf Jonada Avdia në plazhin e Potamit në Imar. Ai u mori